Komisionit Evropian. Lëvizja socialiste për integrim ka ripërsëritur thirrjen ndaj Partisë Demokratike për të kthyer në parlament. Në një dalje për mediat, nën kryetari Petrit Vasili i ktheu opozitës hipokrizin mbrapsht kur tha se në themel kjo thirrje ka bindjen dhe besimin se një qeveri nuk mund ta ketë ritmin e duhur pa një opozitë fort në ball. Azisimi i dialogut dhe debatit në parlamentin shqiptar, gjë që ka ndodhur për mos pjesëmarrjen e opozitës, sigurisht krijon një disbalans të rëndësishme dhe do thosha problematike, sepse edhe aksioni qeveritar nuk ka mundësi të ketë gjithmonë ritmin e duhur në mungesë të një debati dhe një oponence. Gjithashtu nën kryetari i LSI-s duke folur për guvernatorin e Riri përsëriti thirrjen për dialog mes kryeministrit dhe presidentit për një zgjidhje të qëndrueshme. Thelbi i gjithë konceptimit ton për çështjen është një dialog sa më intensiv ndërmjet komisionit dhe presidentit për një zgjidhje të qëndrueshme dhe pse jo një ushtrim i tillë dialogu të ecë edhe për çështje të tjera që janë në proces.